Amnistie dhe për ata që kanë 2 vite burg për të vojtur. Ka qenë kjo kërkesa avokatëve penalistë të cilët kërkojnë ndryshime në amnistinë e fund vitit. Avokatët kërkojnë që amnistia të mos fokusohet vetëm te gratë të miturit apo të moshuarit. Sipas avokatit Sajmir Visha, amnistia që pritet të rikthehet pas 3 vitesh duhet të zvogëlojë mbi popullimin në burgje. Të bëjmë një amnisti gjithë përfshirëse, që gjithë personat që kanë 9-2 vite burgim të dalin në kuadrin edhe të kësaj frike, sepse jemi njerëz në ratë parë, për gabimin është në shkuar, nuk mund të mbajmë një person që ka është dënuar 5 vjet, është dënuar 10 vjet, edhe pse i ka ngelur një vit pavarësisht veprës penale që ka kryer. Sipas avokatëve, kjo do duhet në mënyrë që në burgje të ketë hapësira për shqiptarët që vuajnë dënimin jashtë vendi në rast ekstradimi. Jashtë territorit të Republikës Shqipërisë ka mbi 3.000-4.000 të dënuar, qoftë në Angli, Gjermani, Itali, Greqi e gjithë. Imagjinoni, në disa familje prej tyre janë në gjendje të rëndë ekonomike, të cilët nuk kërkojnë pavarësi, por kërkojnë të transferojnë pranë familjes. Gjatë eventit, togat e arta 2019, ku vlerësuan avokatët me performancën më të mirë, u evidentuan edhe problematika si siguria e tyre, apo rolin e reformën në drejtësi. Kemi avokat të vrarë në mes rrugës, ku është prokuroria, që është bërë dhe tani, jashtë politikës, si ka mundësi të vritet një avokat mes rrugës, dhe nuk ka asgjë, dhe më sot asë një rezultat. Të diskutojmë, si mund të zgjidhim çështjen e zbrazjes gjykata prokurori për shkak të vettingut, po marrë vetëm këtë moment. Të marrim nga avokatia, të fusim gjykatë shkallë të parë dhe të apel. Me titullin toga e artë u vlerësuan 4 avokat penalistë në rang vendi.